Sunt de acord că te miratoi în acte te propozura ca expertat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cush ești kundër? 1, 2, 3, 4, 5, 6, aktet janë të miratuara, faleminderit. Pra siç edhe shikoni nga pamjet filmike të komisionit të timor, por edhe nga proces verbali, që për pak, brënda ditës, do t'ja u vendosë në dispozicion, ashtu si dhe videon, aktet janë të miratuara dhe administrata kuvendit, ashtu si dhe përfaqësuesit politik që kanë detyrim që të firmosin dhe të depozitojnë sot, jo nesër, sa një orë më parë dhe jo një orë më vonë, të depozitojnë kërkesat tona për informacion drejtuar institucioneve të cilat kanë për detyrim që të përgjigjen brenda 5 ditësh, ashtu siç e parashikon ligji, ose do të përballen me pasoja ligjore, me kallëzime penale për kace, për abuzim dhe shpërdorim detyre dhe pa diskutim në kushtet kur jemi për para një ndryrje të pa precedent, po e them, në asgjë vend botës tret nuk ka ndodhur që sovraniteti t'i dorëzohet bandave edhe në nivelin e të dhënave më sensitive që ka një republik. Dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për të dhënat qytetarëve shqiptar, por bëhet fjalë edhe për të dhënat të shtetasve tuaj që hynë dhe dalin në territorin e Republikës Shqipërisë, edhe për të dhëna policore dhe për të dhëna të tjera sensitive, të cilat kursësi nuk duhet të mbeten edhe të bije në duart e bandave kriminale në këtë vend, kursësi nuk duhet kaluar pa u ndëshkuar cili do prej personave që është përfshirë në këtë veprimtari, por sidomos ky komision i timor duhet të shkojë deri në fund hetimit që të kemi mundësi që ne të gjithë së bashku të propozojmë ndryshime të përkatëse ligjore që të mos ndodhin ngjarje të tilla dhe që Shqipëria të kthehet në një republikë. Nuk e di, edhe pa dëgjuar është në fakt që përfaqësues të majorancave parlamentare të braktisin dhe të bojkotojnë komisionet parlamentare dhe të bojkotojnë parlamentin. Është rasti pa precedent, është rast unik, ikja e djeshme si skutave, për mos e thënë skuth. Si skuthat është njësoj si ndryrja që është bërë në sistemin Teams e pretenduar. Natën në errësirë me personat pa autorizuar, me personat pa përgjeshëm dhe për qëllime kriminale. Edhe mbrojtja që tentohet të bëhet këtyre personave të përfshirë në këtë veprimtari me mburoj politike është po ashtu një veprimtari kriminale.